humorit shqiptar do t'i mungojnë interpretimet të reja të aktorit të mas të ti Paulin Preka. Në moshën 86 vjeçare, ai ndroi jetë ndërsa ndodhej në Itali. Aktori i njohur është pjesë e brezit të humoristëve të estradës së Shkodrës që krijuan art në kohë të vështirë. Me dy vetulla. Me dy sy që me thjell dekun. Dhe hunën kocë ma dhe krecijo. Ja, në me hunën që më duhet hunën, me që më duhet hunën. Ja, ma laj dashtër, ja, këtë personin midis duhet jetë gruja e ujë. Këta dy pleshtë anë, dhe me thamë të dy personat anash duhet jetë mija dhe marën puna. Po, po, unë ku jam unë? Ti? Ku jam marën? Ti? Po, ku nuk e kinë ti? Edhe sot interpretimet e ti, bashkë me aktorët e tjerë shkodranë, shkaktojnë të qeshura. Paulin Preka u lindë në Shkodër në dyshkur të vitit 1935. Emri i tij vërtet është Palok Prek Gjergji. Rrugën e artit e ka nisur shumë i vogël, kur ishte 8 vjeç, në kohën që një prift misioner gjerman e përfshiu në një pjesë skenike për fëmijë. Deri në vitet 60, ai ishte një aktor i dramës dhe më pas kaloi pranë estradës, ku mori edhe shumë tituj nderi.